Fakulteti i Drejtësisë Luarasi ka triumfuar në një konkurs të organizuar nga Komiteti Shqiptar i Helsinkit me mbështetje të qeverisë suedeze. Ekipi i studentëve në udhëheqjen e pedagogëve të Luarasit u shpallën fitues në garë me një tjetër universitet mbi temën jo korrupsionit, po demokracisë. Është një konkurs debati, rrisia e të cilit ishte një kazus nga praktika e cila kishte nevojë për rishikim në mënyrë të përmirësimit të praktikës ligjore. Studentët e Fakultetit të Drejtësisë Universitetit Luarasi treguan jo vetëm njohuritë e tyre të thelluara akademike, por edhe angazhimin e palëkundur në ndërtimin e një shoqërie më të drejtë dhe transparente. Ky konkurs nuk ishte si gjithë tjerët, pasi rasti konkret që ne propozuam në ndryshime të dyneve të caktuara të Kodit Penal, po dhe me propozimet e juristëve për sa i përket unifikimit të praktikës gjyqësore, do pilotohet me mbështetje të ambasadës suedeze, ku studentët tan do ketë mundësi që të bëjnë propozimet e tyre në draftime dhe në propozime të ligjeve të ndryshme deri në Kuvendin e Shqipërisë. Luarasi prej kohësh një emër suksesi në arsimin e lartë, vijon të ruaj traditën e titujve në konkurse kombëtare e ndërkombëtare, përmes arritjeve të brezit të ri. Propozimi jon konkret ishte amendimi i neneve 259 dhe 248, korrupsioni pasiv dhe shndërrimi i detyrës, dhe ligjit 9049/2003 për deklarimin e pasurive. Synimi pra i ndryshimit ishte shmangja mbivendosjes në ngjashmërinë midis nenit 259 dhe 248, por gjithashtu edhe gjurmimi i parave që deklarohen nga nëpunësit shtetëror. Nuk ishte një debat apo një rast të stimuluar si rastet e tjera kur ne kemi qenë pjesëmarrës, por ishte një rast i cili do të pilotohet në të ardhmen. Pra ne si student do kemi mundësinë që të bëjmë një propozim për hartimin e një projekt ligji dhe zërin do të dëgjohet në instanca më të larta. E rëndësishme për të theksuar ishte se këtë herë ishte një projekt i një natyre të ndryshme nga të tjera, sepse këtë herë ne patëm mundësim të propozimit të një projekt ligji i cili më pas gjithashtu do edhe të pilotohet. Shpallja fitues në konkursin e debatit të organizuar nga Komiteti Shqiptar i Helsinkit e çon kazusin e studentëve të Drejtësisë të Luarasi drejt një hapi tjetër dhe drejt një të ardhmeje ku drejtësia dhe demokracia nuk cënohen.